Heidi Baci në një lidhje të re dashurie, ish finalistja e Big Brother VIP, "Jam shumë e lumtur." Heidi Baci, ish banorja e Big Brother VIP, ka treguar se është e dashuruar. Ajo ka qenë e ftuar në një emision ku u pyet nga moderatorja nëse beson tek dashuria dhe nëse ajo është sot e dashuruar. Patjetër gjithmonë, nëse mund të jap një këshillë, mos hiq dorë, është gjëja më e bukur. Po, jam shumë e lumtur, u shpreh Heidi. Heidi u pyet nëse do të ndryshonte gjë nga rrugëtimi i saj në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. "Do i lija veten të lirë, nuk do të ndryshoj asgjë, unë punoj fort me jetën time që të mos kem pengje", theksoi ajo.